Okej, okay, kemi mbritur këtu në sfidën finale, në atë më të vështirën. E kemi sjellë tërësisht ndryshe dhe quhet ndaje ose qepe këtë herë. Pse? Sepse do të luajmë me qep dhe me moll, por ja e shpjegoj më vonë, sepse Genti, Mandi, Marcela dhe Roberti, këtë herë do luaj unë për ju, për të fituar më shumë pikë për ju. Ha. Jo. Mbaro e lojën, po erdhe me pikë mirë se ardhe. Po se erdhe, rri aty ku je. Kupton ke qep të tuaja. Ja këtu jemi ne, do shohim. A do pikas do pik. Do pra duam. Se ti e nis që në fillim keq. Më bëj që vetëm ta jo, mos the asnjë përgjigje. Ej, po ishte shumë. E ruajte për në fund. Po ja, shkoj, shkoj. Si ishte ti? Pra, tani vlersoj. Skuadra blu, skuadra blu. Berat, si quhesh ti? Berat. 5 pik Berat. Bravo. Bravo. Pa lirë. Luana, luaj për ne. Sepse ne do duam si benzina, benzina, benzina. Çfarë do bësh Marcela? Do duam si benzina. Benzina, benzina, benzina. Duash për ne. Do luaj me Beratin kundërshtar dhe kjo është sfida e fortë. Hajde. Hey, kjo është sfida e fortë, ne kemi motor të fitoj. Au, pak. Berat, pozicionohemi. Ta shohim. Ku s'pas nga vend ku ta lejon, s'ka lejtën po e lej kështu mbrapa. Erën e ndjen? Jo. Un shumë. Ktu vjen shumë era qep. I preferon qepet? Po. Do të thonë se penalizohna për qep pastaj. S'është problem për ty të hash qep? Jo, vetëm marr dënim për i gruas kur ha qep. Ah, okay. Ti do shkosh te gruaja sonte? Po. Që është vështirë për ty të hash qep? Nuk është hera e parë që e ha dhe qepën edhe dajakun. Okay. Atëherë, tek ndaje ose qepe, okay. Kemi këto pyetje që do ja bëjmë njëri tjetrit. Në rast se përgjigjemi, fitojmë 5 pikë dhe nuk kam asgjë. Në rast se nuk përgjigjemi, duhet të zgjedhim një nga këto. Inshallah na bien moll, por mund të bëhet. Me cilën nuk përgjigjna unë tashmë jo. Por fiton një pikë nëse han dhe nuk përgjigjesh. Kush është kryeministër më i suksesshëm? Edi Rama, Sali Berisha, Ramush Haradinaj apo Hashim Thaçi? Rendit nga 1 në 4 me argumenta. Sali Berisha, Ramush Haradinaj, Edi Rama, Hashim Thaçi. Argumentat ku i ke? Sot kam marrë në misionin tënd për 2 orë e 30 minuta për shkak të autostradës rrugës Kumbit, e cila është ndërtuar nga Zoti Berisha. Ndoshta për ju këtu nuk është i duhuri, por për ne ishte i duhuri sepse erdhëm shpejt në Shqipëri. Më jep një argument, pse i fundit? Është legend që ka. Thaçi. Thaçi, me që nuk kishtë edhe me poshtë, e lashtë fundit, ndryshë do të spostoja edhe pak me tutje. Sepse ka abuzu me pozitën e vetë si kryeministër për një kohë gjatë, vazhdon me abuzu me qëndrimin e tij politik, nuk mendoj që e rrugës dhe të largohej, po a i ka vendosë, pra ndaj pozita fundit është vazhdimisht meritore. Okej, okay, more 5 pikë. Okay. Nuk këndra asë qep dhe asë dajak. Kale, 5 pikë. Pyetja, jote për mua. E ke aty? Luana, kur e planifikon të kesh fëmijën tënd të parë? Me argumente. Luana mendon me argumente. Dhe me kënd. Bëj si e vështirë, hajnë qep tash. Po më jepi pikë atyre, jepi, jepi. Jepi ta shof, ha, jepi ta shof pikën. Okej, okay, për pikët e mandit. Kam shtuar shumë kile, kush ju tha që nuk... Nuk e shtazane? Wow! Wow! Kjo lajmë, kjo lajmë, kjo lajmë. Bravo, të rojë, të rojë, të rojë. Kjo ishte një shaka, një shaka imja. Dhe një përgjigje e sinqert. Rreth 30 vjeç, jo më herët. Rreth 30 vjeç. Yes. Që i vjen pas 10 viteve. Nëse më dina që të re, kjo është një kompliment shumë i madhë për mua. Okej. Berat, ti e një mirë politikën kosovare. A do na përmendësh me emër një politikan të Kosovës, Kukull, dhe Kukulla e kujt është? Ka qenë dhe vazhdon të mbetet Kukull në politikën kosovare zoti Bexhet Pacolli. Ai është Kukull varësisht kush është në pushtet. Pra, deri tash ka qenë zotit Hashim Thaçi. Tash vazhdon me qenë zotit Ramush Haradinaj, nëse ka nevojë edhe e Albin Kurti. O, zotë, pëse me keni lënë për balë Beratit me këto pyetje dhe përgjigje? Nuk ja pasi replikë, ti ke marrë pyetje. Pikët e tua, ti shkuar me 5 pikët të tjera, je shumë mirë.
Ecim. Dakord? Dakord jam ulla. Vetëm mos na rregjë ishe uritur. Ai dakord me përgjigjen, ata kanë. Jo, ai mos na rregjë ishe uritur, kaq. Kaq. Luana, për cilën parti votove herën e fundit? Hanë gjë Luana. Hanë gjë Luana. Ka ha, jepi një pikë aty, na harrofsh. Luana. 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 Ne jemi kaq pak. Më vjen keq, por vota është e fshet. Me haj qep aty. E merr. Ne këtu ikëm dhe pikëtohemi. Ta gëzoni. Ta gëzoni. Mol. Mol. Ej, mi ju jep pikë aty në porastisë dhe me fat. Ot ngel fyt inshallah. Ot ngel fyt inshallah. Mi ju jep pikë aty në porastisë dhe me fat. I del mol. Dhe shko ka shumë me çokoladën. Kemi dira sa duash. Pyetim për ty, vazhdoj të jem komplet zi. Po një gotë me ujë, nuk e sillni dot? Berat. Mos thirr më mollat në kosh. Na rrëfe një mëkat profesional që ke bërë si gazetar, për të cilin ende të vjen turp. Mëkat profesional si gazetar që edhe me tutje vjen turp. Hane i gjo. Jo. E mo hati qka tashtë më të gjo. Mbështetja që i kumë dhonë, zotit Hashim thot që ndërvite. Ja ke dhenë? Po. Dhe të jenë turë për këta? Po. Kjo është e parë që e thua? O, se di, jo, kom shku dhe para një 3-4 vite, kom pas një seri të shkrimë për këtë qështje. Kom besu ma shumë, dhe në anglisht, he let me down. Jo si njeri, po si dëtar. Këtove gjitha pikët, more. Se di. Me Eduardo Gitje, 5 pikë të tjera për ty. Pyetja për mua. Luana, cila është arma jote e suksesit, talenti apo bukuria të kanë sjellë deri këtu? Ha në gjo, Luana. Ha, Luana, se as kjo nuk është shumë e vështirë, nuk përgjigjë. Mundet më përgjigjë dhe publiku. Ka blej qep. Skuadra blu, të bukuria të shumë. Ore! I marëm nga dhe këto 5 pikë, për shkak përgjigjës. Oke, kjo... Edhe këto në takojnë. Jo, këto si takojnë ju. Nuk duam as një pikë, po duam vetëm të themi një të vërtet madhe. Edhe talenti, edhe bukuri. Duhet të ketë punë të fortë, shumë punë, shumë punë, dhe shumë punë. Dhe unë mendoj që jam nga puna ime që e bërë me shumë zemër. Pesti, pesti. Që që punon një fortë, sepse përqindje të vogën merë dhe bukuria dhe talenti. Një mora, 5 pikët apo jo? Një mora, Berat? High five. High five. Kjo ishte Luana dhe Berati kanë rëmbyer pikë të dy. Shari që do alë për vete? Për skuadrën blu për të kuqe, ndërko që për të njëtën loj, do të nga duhet Anjeza. Anjeza. Për balë Robertit. Falemderit. Tini fol, aj që bukur ju të dytë, Anjeza, aj që dhe gjo. Luana. Dhe ne të luaj në nivelin që luaj të ti Luana me Beratin. Vërtet, të përqeu? Nuk mund të quajloj se ishte krejtësisht e vërtet ajo që thatë. Shumë faleminderit, shpresoj që... Dhe unë e Robertit duhet jemi, po kaq të vërtet? Të vërtet, në pyetjet që keni dhe në përgjigjet që do t'jepni, ose do hani, qep, ose moll. Inshallah keni fatin tim, rregullat e lojës tash më i dini, Robert janë isti i pari. Unë i pari, ja. Tu i keni pyetjet. Robert, njerë hajë e mollën, ma një pytjen. Anjeza. Urdera. Përmend dy emra partnerësh që ke pasur një emër personit të famshëm dhe një jo të famshëm. Të lutë e mos ma përmend emrin të e. Dy emra, një të famshëm dhe... Po, dy emra partnerës që ke pasur, një emër personit të famshëm dhe një jo të famshëm. I do nga kuj pa famshëmi, Gimi. Gimi, po, ja, nuk më vinë tani... Qepa, qepa. E në të hajë qepë më mirë, nuk më vjenë. Kemi ko. Emër politë, që është ndohë... A një za zjetë përgjigjesh? Apo zjetë të hashë? Bravo, Luana, zjetë të ha. Në da të qikë. Një ditë, ha? Molle. Molle, ka që një është ishte? Gjithë matë keqës, bo. Ka thanë shoqës të ha melin, të ashe hanë mollën. Osh rada, Anja.
Robert, ule pyetjet, ose da dalë njëzës. Akoma s'me ka dalë skuqja nga pyetja që më bëri Roberti. Robert, si do të ndryshonte marrëdhënia jote me Norën, nëse mes jush do kishte një tradhti bashkëshortore? Si do të ndryshonte? Lezo dhe njërë. Qëfar do të ndryshonte në marrëdhënien tënde me Norën, nëse do të kishte një tradhti bashkëshortore? Asgjë. Do të do bëjë tradhtia dhe marrëdhënia do vazhdonte. Okej, e kuptova. Më mirë se me hangër qep. Pesë pikë të shkojnë. Berati u kënaq duke shkruar lajmin për ju. A kam radhën unë? Ti ke radhën ti? A njeza. Po ti isha single. A ju s'e ke kërkuar? Anjeza, rëndit këta moderator nga më i zoti tek më pak i zoti. Alban Musa, Drini Zeqo, Florian Agaliu. Kërë të cënë e frikti nga Belaja. Jo, jo, mirë, tani, atyre. Imbajtën me, na? Po, po, imbajmënd, imbajmënd. Atyre, po ndalëm me ata që kam pasur bashkëpunimin më të mirë, po, e themi, duke qënë se me të tre kam prezentuar. Momentalisht jam e Florin, Flori është Drini Albani. Atyre kemi dhe nga një pyetje tjetër? Dhe një pyetje për Robertin? Fundit. Robert, më mirë i dashuruar, por në hije, apo vetëm dhe në qëndër të vëmëndjes? Vetëm në qëndër të vëmëndjes, apo... I dashuruar dhe në hije, do më thërë nuk e asë vipa si rëndësishëm thjesht. Po, i dashuruar dhe në hije, po. Asta bukë. Bravo, Robert. Bravo, Robert. A më bërë e ke loja, a të hamë e ka një se vdicja. Mere, mere, që e ka provuar, unë është e sigur që është mollë. Po hanë mollën që ka gofshuar Anjeza? Robert! Bravo, Anjeza. Po e huva, dhe. Plom, plom, plom. 50 pikë. Ti nuk hanë dajak në shtëpi? Jepi tash 10 pikë që kemi... Për guximin. Për guximin. Jepi pikë të atyre. Pari tha? I tha, Nor, ani, qka të boj, është vetëm për emision për pikë. Ashtu i tha.